Jemi kthyer në pjesën e dytë në Max Euro 2024, do të flasim për në minutat e mbetura për atë çka po ndodh mes Turqisë dhe Gjergjisë, një fitore 2-1 në vështirësi. Skuadra përfaqësuese turke përballë debutuesve të Gjergjisë, është dashur një gol i Arda Güler, futbollistit të Realit të Madridit, për t'i kaluar në avantazh. Pjesa e parë u mbyll 1-1, me sa duket edhe debutuesit të krijojnë probleme. Patjetër. Jo më skuadrat që kanë disa pjesëmarrje. Patjetër, dhe mbi gjitha ato futbollista që nuk janë shumë të njohur në arenën ndërkombëtare, dhe normalisht duan të japin maksimumin, sepse është një pasqyrë shumë e rëndësishme europiani, dhe duan të japin maksimumin mbi gjitha përkombëtaren për vendin e tyre, por që edhe për të kapur skuadrat në elitë. Por kuptohet, Turqia është një skuadër, mendoj që është në letër mbi Gjergjinë, sepse ka letar më cilësor, siç është Çalhanoglu, i cili është një letar kryesor në skuadrën e Turqisë. Sa ndikon fakti që tre shënuesit më të mirë të kampionatit janë të huaj, Icardi, Dzeko dhe Rey Manaj. Pasaj shënuesi më i mirë 11 metrë shave në kampionatin turk është Sokol Cikalleshi. Normalisht duket qartë që ndoshta i mungon një goleador, por kuptohet, kemi kohë që nuk po shikojmë të Turqia një Hakan Şükür, po them, një futbollist që shënonte shumë gola dhe ishte një emër shumë i njohur për gjithë Turqinë, për gjithë mbar opinionin. Por kuptohet në klube normalisht, sepse kanë luksin për të blerë lojtarë, normalisht e i kardin e merë nga Serie A, dhe është mos normale që mund tjetë gula shënusi, po kënë do të thotë që nuk ka lojtarë sulmus të mirë, po ndoshta kuptohet nuk ka të futbolisa shumë cilësor që ndoshta bëjnë shumë gola në ndeshë, dhe ndoshta kjo kuptohet edhe ka këtë problem dhe Turqia ndoshta për të shënuar sa më shumë gole. Fatikisht Turqia e pash në ndeshje miqësore me Italinë dhe më pëlqeu shumë mënyra se si bënte presionin lart. Pra e vuri shumë në vështirësi. Tani kuptohet, ishte ndeshje miqësore, por që tani është në avantazh, po merr maksimumin dhe normalisht 3 pikë në grup mendoj që janë të harta, sepse pothuajse të patën 70% e punës është bërë. Absolutisht. Se me 4 pikë e kemi parë që skuadra të kualifikohet. Mund kualifikohesh për më tej. Enrico, jemi tek ty tani. Në fakt, do ndjekim disa informacione vërtet interesante. Jemi me tre futbollistë, Lothar Matthaus, Cristiano Ronaldo dhe Luka Modric, dy prej tyre të cilët kanë arritur të shkojnë deri në fund këtij kompeticioni. Luka Modric fatkeqësisht nuk ka mundur dot të ngrejë lart trofeun, qoftë atë botror, por edhe europian, por ka një statistikë vërtet interesante me tre futbollistë të cilët vendosin rekord sa i përket pjesëmarrjeve në kampionatet botror apo ato europian në 9 apo edhe më tepër. Kujtojmë se për Cristiano Ronaldo kjo do të jetë paraqitja ose pjesëmarrja e tij e 6 në një kampionat evropian, një futbollist vërtet vendosës i rekordeve që prej 2004-s ka pasur po ashtu një performancë në rinin e ti, mund themi të hershme, dhe deri në fitimin në vitin 2016 në përballjen me Francën, së bashku me Lothar Matthaus, i cili ka arritur të fitoj në një kup Europe, po ashtu ka dhe 5 pjesëmarje sa i përket kupave të botës. Nëse nuk gaboj, Luka Modric, një tjetër futbolist i cili i njohur për paraqitjet e ti dhe për pjesëmarjet, dhe si që ne kemi përmendur, në fakt në brezin art të Kroacisë, do tjetë vërtet shumë problem largimi i lojtarve si Modric, Brozovic, apo dhe emrat të tjerë të cilët në i farë mënyre kanë shkruar historinë, kanë bërë shumë mirë dhe në kupën e botës duke eliminuar ekipe si Brazili apo Argentina në edicionet të ndryshme, ndërkohë ditën e nesërme për balet me Shqiprinë. Modric, i cili tani është në një klub kampionush, duke patur parasysh legendën e futbollit gjerman, por edhe Cristiano Ronaldo, që me sa duket bashkë me Modric janë, po themi, në eventin e fundit, mund të jenë në eventin e fundit madhor, sa i përket përfaqësuesve, apo botrori 2026 është pasdere? Pa tjetër, unë mendoj që si Modric apo dhe Cristiano Ronaldo mendoj që janë drejt fundit, kuptohet ego dhe karakteri që ka sidomos Cristiano Ronaldo, po për të kujtuar dhe lojtar Matheus, i cili ndosha Matheus dhe Ronaldo, po i marë si shembul që nuk naqen me pak, pra janë futbolista të mëdhej që ka një ego, një karakter shumë të madhë që duan të marrin maksimumin në karire dhe nuk është se ju intereson shumë paraja, kuptohet, pra ato i fitojnë, por që në plan të parë shikojnë për të bërë një futbolist shumë i madhë kampion dhe për shkuar dhere në fund. Luka Modric pa tjetër një lojtar madhështor që i ka dhënë tonin futbolit botëror, edhe mbi gjitha ato që ndeshje që kemi parë tek Real Madrid, i cili ka bërë diferencën, dhe kuptohet një moshë të madhe, po arrin dhe mbi gjitha është një ekstra, po thonë për të, sepse edhe ekipi kroat e afro në skuadrë, sepse jo se s'ka Kroacia lojtarë, por edhe i kuptohet dëshira e madhe për të qenë aty dhe për dhënë maksimumi, kuptohet nuk është ma i lojtari që ka qenë më përpara, por që është një mërit e madhe pa tjetër për Modric, por Cristiano Ronaldo dhe Matheus janë diçka tjetër. Është komplet një bot tjetër, sepse majnë mëndë ndoshta bëshnim dhe shakare pasere, kur Matheus ishte në ndeshë, thonim që do të alin gjunjët në fush, pra nuk do të dilën nga fusha, pra një futbolist me një karakter të madhe, po paka shumë në gjasojnë të dyrë, si Ronaldo, si Matheus.
Do të shkojmë përsëri tek Enrico se në rast se një lojtar si Modric po vazhdon të luajë në përfaqësuesen e vendit të tij, ka përfunduar një epokë tek Belgjika. Enrico. Sigurisht, në fakt lënia jashtë e Thibaut Courtois si një nga portierët më të mirë të Evropës, se tregoi Ancelotti me paraqitjen apo më saktë me përzgjedhjen e tij në finale ndaj Dortmundit, që ishte vërtet vendimtar, duke lënë jashtë Lunin, edhe pse në një përplasje me 25 vjeçarin, duket se në garën mes 32 vjeçarëve si Courtois, por edhe Casillas, i cili aktualisht do të mbrojë portën e kësaj skuadre, duket se ky i fundit ka dalë fitues, edhe pse ka braktisur Europën dhe luan në një tjetër kontinent, me sa duket ka arritur të fitojë balotazhin me Courtois, këtu pra në titullin pas 22 vjetësh pa Courtois, me De Vligër që në nisje mund të themi vite më parë në një foto që tregon ballafaqimin me 2002. Ronaldo fenomeni, sigurisht, po pra. Dhe këtu kemi Thibaut Courtois, që pa dyshim ishte surpriza e trajnerit tedesko, madje dhe në fushën e lojës, po të shikonim dhe në përballjen e fundit të zhvilluar, ose më sakt të parën në këtë kompeticion, në atë humbje 1-0, pati një paraqitje deri diku jo shumë të mirë të Casillas, ku edhe në rastin e golit të shënuar, pati një goditje direkte në port dhe më pas topi kthyer që nga Shranc u ndal në rrjet. Me sa duket, ndikimi i Courtois armal, eksperienca që ne e diskutojmë her pas herë, do të ketë një ndikim të drejtë për drejtë, edhe pse ndoshta nuk kanë një diferencë në eksperiencë Courtois dhe Casillas, por kanë në nivele të cilat kanë luajtur me Courtois që e ka fituar çdo trofe të mundshëm me Realin e Madridit, me erë tek Chelsea, tek Atletico, një portier vërtet i kompletuar, por edhe një mungesë shumë e madhe për djajt e Belgjikës. Ndërkohë Lukaku, çfarë ndodh me të, Enrico? Lukaku, ashtu siç edhe në edicionet e mëparshme, është ai lojtar që vërtet ka një ters në vetvete, nuk e dim teksa tersi trofeve cilësohet Harry Kane, Lukaku është ai që përveç Interit asgjë tjetër nuk mund të bëj. Ndryshe në Euro 2024 në ndeshjen e parë, dy gola të anulluar, fatkeqësisht për skuadrën belge, por edhe për Romelu Lukakun, tre goditje në port, zero gola të realizuar. Këtu keni dhe hartën apo vendosjet në të cilat ka provuar ose belgu goditjet e tij, dy prej tyre u ndalën në rrjet, por me ndryrjen e sistemit VAR në të dyja momentet u anulluan. Duket se Lukaku, edhe pse me shumë premisa mund themi, por edhe ai ndoshta mund të jetë në kompeticionin europian të fundit, por me gjasa do ta ketë shumë vështirë për të shkuar si golashënues. 0 deri tani, një ndeshje luajtur, ndeshje tani të radhës bën edhe më të vështira, nëse zgabojmë ndaj Rumanisë, pritet ndeshja radhës ndaj Belgjikës dhe aty do duhet që Lukaku të shpërthejë, edhe pse ka pasur kritika pas ndeshjes se si një lojtar si Lukaku në moshë shumë të madhe la jashtë Openden sa i përket formacionit titullar, por duket se përgjegjësinë ka vetë trajneri tedesko. 22 vite në port nuk janë pak. Çfarë peshe ka largimi një lojtari të tillë nga një skuadër përfaqësuese? Patjetër, patjetër që ndjehet në skuadër dhe mbi gjitha një skuadër, një mbrojtje, kur shikon që ke një portier cilësor, një portier që të shpëton, normalisht e ke një ngrohtësi. Jo se portierët e tjerë që janë afruar nuk janë cilësor, por që mbi gjitha dhe pesha që ai ka patur tek Real Madrid, kuptohet trajneri nga trajneri ndryshojnë, që është e vërteta, në varë çfarë kanë menduar ata, sepse kanë menduar duke qenë se është pas 3 vitje dhe ndoshta nuk na shërben, por që një trajner i madh në nivele shumë të lartë, Ancelotti merr përsipër dhe aktivizon në finale. Në ndeshjen finale pra merr një risk të madh, ndoshta po që sa i do bënte ndonjë gabim, do binte peshat tek Ancelotti apo tek trajneri portier, por që këtu dallon trajneri të mëdhenj në fund të fundit dhe mbi gjitha kur ai e tregon pra që un jam gati, normalisht duhet të kenë shumë kujdes sepse edhe trajneri i Portugalisë e merr edhe Ronaldo, pra ai Ronaldo Roberto Martinez. Patjetër pra afroi Ronaldo, afroi Modric, si thash mund të merrni lojtarë të ri, por që duhet pak dhe mirënjohje dhe respekti në futboll, sepse janë disa lojtarë që normalisht i kanë dhënë gjithçka qoftë kombëtarës apo qoftë klubeve, kështu që duhet kujdes. Por që janë zgjedhje taktike këtu normalisht dhe po japim drejt trajnerit, por që kur e shikon në me Real Madrid që luan në formacion dhe fiton dhe UEFA Champions League. Lind pyetja si ka mundësi ky portier kaq i madh që jep një ngrohtësi skuadrës, nuk është aty. Mirë, do të shkojmë tek Franca, sepse ka sigurisht edhe statistika më interesante për përfaqësuesen e gjelave blu, të cilët nuk është se nisën brenda pritshmërive kampionatin evropian. Fituan ndeshjen e parë, por patën nevojë për një autogol. Po Enrico. Një historike në fakt për Didier Deschamps, që pavarësisht gjithë atyre tornadove, le të themi, në vitet e tij, që është dhe padyshim trajneri që ka arritur të bëj më mirë me skuadrën e Francës, ja ka dalë të qëndrojë fort për ta drejtuar këtë skuadër në një tjetër kompeticion. Kujtojmë se është edhe kampion bote, por 100 fitore në historinë e Francës. Fitoria 100 ishte ajo ndaj Austrisë, që natyrisht
nuk kaloi edhe pa pasoja, por që urojmë që të ketë zhvillime pozitive në vijim, është pikërisht Didier Deschamps, trajneri që ka 100 fitore në stolin e Francës, trajneri i cili ka arritur, le të themi dhe në një diferencë shumë të madhe krahasuar me Ralf Rangnick në ndeshjen e luajtur ndaj Austrisë, na një trajneri që ishte shumë më larg sa i përket statistikave të tij, por njëkohësisht e trajneri që ka më jetë gjatësin, po ashtu sa i përket dhe numrin më të madh fitoreve, humbjeve dhe paraqitjeve me trikolorët e Francës dhe që padyshim po ashtu synon që në kabinetin e trofeve të shtojë dhe kampionatin evropian pas botërorit të vitit 2018. Ndërkohë çfarë ndodh me Mbappen? Lajmet kanë qenë shumë të armal sa i përket Kylian Mbappe, që në fakt arriti të paktën të ketë një diferencë nga lojtarët e tjerë, nëse mund të themi kështu. Nuk e dim nëse mund ta konsiderojmë një trofe, por është diçka që është ndryshe nga të tjerët. Ka arritur të fitojë një hundë të thyer dhe kjo fal Dan Sosh, qendërmbrojtësi të Austrisë, por për te shakave në fakt ishte një paraqitje deri diku zgënjyese e Mbappes edhe pa shkuar në atë episod. 4 gjuajtje, 0 gola, është pak a shumë ashtu si dhe në kompeticionet e mëparshme europiane me kombëtarin e Francës. Kjo është harta e futbollistit në të gjitha momentet brenda zonës së rrepësisë. Kujtojmë këtu ka pasur një moment shumë të mirë aty ku u përball me portierin, por goditja e Mbappes shkoi jashtë kuadratit, gaboi në shënjestër, por për e gjitha në fakt erdhi dhe për merit të mbrojtjes austriake që ndoshta kaloi çdo limit edhe në momentin e dëmtimit të bomberit që do të jetë pjesë e Realit Madridit në sezonin e ri. Mirë, por nuk duket se kjo është diçka e panjohur sa i përket Mbappes apo jo. Patjetër, ne e diskutuam pak që edhe në kompeticionin e fundit me Francën, Mbappe ishte shënuesi 0 golave, 479 minuta në total, ka goditur 18 herë dhe ka arritur të realizoj 0 gola, ose më sakt nuk ka dhënë dot asnjë gjurmë. Kjo është harta, ka diçka vërtet interesante, sepse edhe në momentet kur Mbappe ka luetur si sulmues anësor, po të shikosh gjitha rastet, madje edhe rastet konkrete dhe ato më seriozet i ka pasur të gjitha në zonën e rreptësisë, pra duke u konfirmuar dhe si një lloj nënçi apo si një lojtar që ka ndryshuar pozitën e tij nga e majta drejt qendrës. Është vërtet për të ardhur keq, 25 vjeçar, mos harrojmë që në moshën 18 apo 19 vjeçare fitonte një trofe madhor si botrori, por është një ters kampionati evropian, vjoj ta them disa herë fjalën ters, se duket se ka marrë shumë shtrirje në futboll viteve të fundit, por 0 gola në 18 goditje për Kylian Mbappe, për një lojtar kalibri që ka një vlerë shumë të lartë, besoj janë shumë pak krahasuar dhe me emra të tjerë të futbollit. Do të vazhdojmë diskutimin me Ramanin në studio. 100 ndeshje të fituara në stolin e Francës. Didier Deschamps, kam përshtypjen gjithë mbajnë mend që ka qenë një ndër mesfushorët më punëtor, një ndër mesfushorët që realisht ashtu si Lothar Matthäus nuk kishte probleme me dëmtimet, nuk kishte probleme fizike, jepte gjithçka për skuadrën. Por kam përshtypjen pak kush ka besuar që do të arrinte në këtë nivel. 154 apo 155, nuk jam shumë i sigurt për numrin në total të ndeshjeve në krye të kësaj skuadre, 100 fitore. Patjetër, si futbollist ka patur vlerat e tij dhe ka lozim në skuadra të mëdha siç ka qenë Juventus. Kuptohet si vjen e ka pasur, kështu që kanë besuar patjetër tek Deschamps, i cili ka fituar me Francën, ka humbur edhe në finale, por mendoj që një skuadër që shkon deri në finale nuk mendoj që mund të jetë një trajner humbës sepse e ka dërguar skuadrën deri në finale. Dhe mbi të gjitha kemi parë lojra që janë zhvilluar mjaft të mira dhe mbi të gjitha një trajner strateg ne kemi folur bashkë edhe të tjera që këto janë trajnerë shumë të zgjuar sepse nuk është se flasin shumë gjatë ndeshjes, pikërisht këto i bëjnë detyrat në stërvitjen e kanë çka në thon maksimum deri në dhomat e zhveshjes del skuadra në fush pastaj është niveli i lartë, pra kemi flasim për nivele shumë të larta, pra i mbarojnë analizat teknike që bëjnë në video projektor pra të gjitha dhe më pas e lën lojtarin të shpejtë lirshëm sepse mund të shohim edhe trajnerë që i bezdisin lojtarët por janë tërkohën madje aktiv. Pa janë aktiv por kuptohet, çdo trajner ka stilin e vet, por mua më pëlqen fatikisht stili i Deschamps sepse është një trajner që i shef gjërat me qetësi, u mbaj mend vetëm në ndeshjen finale me Argentinën e pash pak ndryshe që filloi edhe doli pa nga vetja, por që e meriton që të jetë trajneri i Francës sepse është një trajner që i shef gjërat me qetësi, pra nuk është se edhe kur lojtarët gabojnë, nuk është se bën zhurmë të madhe në media. Por skuadrën mendoj që e ka, kuptohet edhe Mbappe që është lojtari kryesor, ndoshta mendimi im personal që kur i nevoj kontratën, nuk mendoj që ishte ai Mbappeja i më mërparshëm. Dhe ndoshta edhe aktivizimi e shoh pak si brenda si sulmues të qendror edhe tek Real Madrid, ndoshta nuk e di, tek Real mund të marrë sulmuesin e parë, por që ai ka qenë fatikisht gjithmonë anësor dhe e kemi parë që aty ka bër maksimumin. Por kuptohet normalisht dëmtimi në hundë që ka tashmë ndoshta mund të jetë një problem i madh sepse
kuptohet, mund të mungojë një ndeshje, dy ndeshje, por që përsëri ai do ta ketë atë vështësinë, sepse vetë njeriu do ta ketë parasysh atë se është normal, është njerëzore. Është siklet në fytyrë. Patjetër, dhe ndoshta edhe do mundohet që ta ruaj pak veten, sepse edhe një goditje tjetër ndoshta mund të jetë pak problem i madh, mendoj që nuk do jetë 100%, sepse është njerëzore. Portugali çeki për ta mbyllur. Portugalia mendoj që ka skuadër prej vitesh, prej dekadash që ka një skuadër, ka futbollista të talentuar. Edhe mbi të gjitha më bëhet shefi që besojnë te ky futbollist Ronaldo, i cili është një lider absolut dhe mendoj që ky do jetë përsëri futbollisti që mund ta udhëhej këtë skuadër patën deri në gjysmëfinale, më pas nuk i dinë çfarë mund të ndodhë. Por që kuptohet dhe Çekia kuptohet, ndoshta ne kemi parë me Shqipërinë që çaloi pak, por ndoshta ishte aftësia e Shqipërisë që bëri Çekinë vogël. Kështu që nuk i dihet çfarë ndodh, sepse edhe Rumania apo ndonjë skuadër tjetër, Slovakia, që janë skuadra të vogla, por që na surprizuan fatikisht me lojën e tyre. Po mendoj që është një hap para Portugalia. Enrico, për ta mbyllur edhe me ty, Portugali Çeki është ndeshja e fundit e raundit të parë në grupe. Do të na japi idenë se ku ndodhen apo si gjenden emrat e mëdhenj të futbollit evropian, edhe Portugalia të mos harrojmë që cilësohet një ndër skuadrat favorite Ermal, por duhet parë pak edhe kundërshtari i saj Çekia që është përfolur së tepërmi se në ndeshjen ndaj Shqipërisë pati disa avantazhe, mund të themi lojtarë të dëmtuar, Patrik Shik që nuk luajti në asnjërin prej përballjeve, por sot e nisi titullar, apo dhe lojtarë të tjerë, por presim shumë dhe nga Çekia, emrat që nuk mund të themi janë në listën e favoritëve kanë bërë shumë mirë. Ju e thatë Rumania apo dhe skuadra të tjera të cilat bëjnë mjaft mirë, kështu që duhem parë deri diku dhe si të barabartë, luhet 11 ndaj 11, por natyrisht Portugalia është një më shumë i madh, jo vetëm në fushë, por edhe në histori. Faleminderit Enrico. Faleminderit juve. Raman, kemi ardhur në fund, tani do duhet të bëhemi gati, jo vetëm për Portugali Çeki, por do duhet të mendojmë se çfarë do të ndodhë nesër në orën 15. Unë të falenderoj sërish që ishe në Max Euro 2024 dhe shpresoj të takohemi sërish në studio. Faleminderit. Të nderuar miq, kemi ardhur në fund edhe të episodit të sotëm. Vazhdon të kryesoj 2-1 Turqia ndaj Gjeorgjisë, janë sekondat e fundit edhe të kohës shtesë. Përveç Portugali Çeki që do të luhet sot në orën 21, i tërë fokusi ynë do të jetë për nesër në orën 15, kur skuadra e Shqipërisë do të luajë me Kroacinë dhe Euronews Albania do të ketë një edicion special duke filluar në orën 14:15. Edhe një herë faleminderit për vëmendjen, bashkë mirupafshim.